Troqi, shumë vëmendje një foto e juaja me Javelin. Dini ta përdorni? Yes, actually. When I was in Ukraine, po, kur isha në Ukrainë, pata mundësin të vizitoje një nga qëndrat e stërvitjes të ngritur nga ekspert të cilët e kriuan këtë bazë për mes realitetit virtual. Ata mund t'i bëjnë njerëzit që t'i përdorin Javelin dhe më mësuan se si ta përdorja. Dhe ja morë dorën mirë. Mirë, duket se pas Ukrainës, Shtetet e Bashkuara Javelin i çon dhe në Kosovë. Është ky një mesazh që po japin ata dhe ndaj kujt? I think that is very good signal. Mendoj se është një sinjal shumë i mirë, sepse tani është më së e qartë se çdo përpjekje për intimidim të Kosovës do të ndalet. Dhe kjo do të thotë se do tjetë më lehtë për NATO-n të ndërhyjë. Është gjithashtu mësimi më i mirë për Serbinë, sepse do të heqë dorë nga idetë e ekstremizmit, se mund të përdorë forcën brutale, dhe që çdo gjë duhet të shkojë përmes negociatave, të cilat u ndërprerën vitin e kaluar. Kemi parë një deklaratë të fortë të drejtpërdrejtë të sekretarit britanik Lordit Cameron në Kosovë, sa i përket çështjeve të sigurisë, nuk do të lejojmë më të ndodhë një Banjsk, do të mbrojmë Kosovën, ishte deklarata e tij. Shohim një qasje tjetër tashmë duke çuar edhe armët të Shteteve të Bashkuara në Kosovë. Mendon se ka ndodhur diçka në raportet që kanë pasur me presidentin Aleksandar Vučić dhe çfarë ka ndikuar? Pra ka një thyrje të marrëdhënieve? No, I don't think that is a breakup of relations. Nuk besoj se kemi të bëjmë me një ndërprerje të marrëdhënieve. Por është mesazhi final se asgjë nuk mund të bëhet duke përdorur forcën. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme. Nuk shoh arsye përse Serbia duhet të shoh veten të kërcënuar nga këto armë mbrojtëse, sepse Javelin nuk janë programuar për të sulmuar, por për të mbrojtur nga tanket, dhe kjo është arsyeja përse mendoj se është një përpjekje për të çuar palët në negociata, në mënyrë që përmes negociatave të zgjidhet dhe kjo situatë e rëndë.